Policia e Korçës ka nisur një aksion për pikat e basteve dhe lojrave të fatit që konsiston në kontrollin e nipteve dhe regjistrimit të këto biznese. Operacioni policisë po kryhet në bashkëpunim me hetimin tatimor dhe është i shtrirë në të gjithë qarkun e Korçës. Operacioni ka në vëmendje verifikimin e nipteve për të gjitha pikat e basteve dhe lojrave të fatit. Sipas të dhënave paraprake bëhet me dije se po kontrollohen të gjitha këto biznese pas dyshimeve se kanë deklaruar mbyllje fizike duke shmangur detyrimet ndërkohë që vazhdojnë të ushtrojnë aktivitetin e tyre. Burime nga policia bëjnë të ditur se deri më tani janë kontrolluar 200 biznese. 4 grupe policie janë duke punuar në teren. Ka pasur sekuestrime të makinave, të lojrave të fatit, por edhe ekraneve të vendosura në lokale ku luhen bastet sportive. Aksioni do të vijojë deri në fund të muajit qershor pasi të jenë kontrolluar në teren të gjitha pikat që operojnë në qarkun e Korçës. Efektivët e policisë po kryejnë kontrolle të teren, ndërkohë që në bashkëpunim me hetimin tatimor bëhet edhe verifikimi të dhënave dhe deklarimeve nga ana e këtyre bizneseve.